Pas përjashtimit nga VIP, ish konkurentja Sara Gjordeni ka bërë disa deklarata në lidhje me banorët brenda shtëpisë. Së fundmi në rrjet ka qarkulluar një lajm se Meriton Mjekiqi nuk është në një gjendje të mirë shëndetësore dhe ka shkuar në spitalin e traumës. Ndërsa Sara ju ka treguar ndjekësve më shumë në lidhje me gjendjen shëndetësore të Meritonit gjatë qëndrimit të saj në shtëpi, gjithashtu edhe rreth disa memeve të krijuara në rrjetet sociale për modelen, bardhin dhe moderatorin, ajo. Ka treguar se prej 4 ditësh Meritoni ka qenë në një gjendje të rënë, teksa shtoi se vazhdimisht i binte të fikët. I vetmi për të cilin më vjen keq për bashkëndjesinë e disave është bardhi. Por, si mund të gjykoni pa të dhëna të plota? Nëse nuk e keni ndjekur programin 24 orë live, ju duhet të dini se Meritoni ka qenë në gjendje të rënë për 4 ditë e fundit, të vjella, temperaturë, ethet, gjendje të fikti të vazhdueshme dhe shpesh herë merrte infuzione, ka shkruar ish banorja ndër të tjera.